Ngjarje rënd në Itali. Shqiptari në LFE juar ai tenton të përthunoj nënën. 5 muaj do të qëndroj në paraburgimin e Trevizos një shqiptar 40 vjeçar me inicialet S. Ndërsa në mars gjykata do të jap vendimin për të. Ai akuzohet për tentativën e përdhunimit të një 57 vjeçare banuese gjithashtu në Trevizo me shtetësi shqiptare. Ajo është nëna e shfejuarës së 40 vjeçarit dhe ka qenë ajo që bëri denoncimin në polici. Nga rrëfimi i saj, për oficerët e policisë mësohet se S kishte mbërritur në hyrjen e pallatit për të takuar shtefejuarën, të cilën edhe pas ndarjes vijonte ta përndiqte. Në vend të saj doli ëma dhe aty nisi debati. Gruaja tregon se në një moment ai e kishte shtyr drejt murit dhe i tha se do ta përdhononte, ndërsa i akuzuari shprehur se ishte i zhvjerë ajo që po e sulmonte pas një shkak, pasi ai donte vetëm të takonte ish të fejuarën.